është shoku im dhe më ndihmoi si të bëja patinazh, pa këtë nuk do t'ja dilja. Bravo shoku. Dëshirash. Tani do të takoj Milenën. Kemi dashur të takohemi për një kohë gjatë, por tani na erdhi rasti. Përshëndetje, jam këtu me Milenën nga Serbia. Përshëndetje. Ajo flet shumë mirë shqip dhe më në fund do të takuam se është hera e tretë besoj që kemi dashur të takohemi, apo jo? Po, e tretë ose e katërt. Dhe çdo herë kemi qenë të zënë, unë me plane të tjera, Milenën me plane të tjera dhe më në fund do të takuam. Po. Për çfarë je këtu? Do të thuaj një gjë? Po, jam këtu me një organizatë dhe jemi në Serbia dhe bashkëpunojnë me një aktivistë shoqërore këtu në Tiranë. Dhe të gjithë ne krijojmë një film që do, i cili do të flitet për gratë shqiptare dhe gratë serbe. Dhe si mund të bashkëpunojmë në së bashku? Në ditë të dërgjëm, okej. Që ndë një link që unë të apostoj të video poshtë, në i gjë? Link për qëfar? Link për organizatën, që ti bërë reklamën, falas pa problem. Po. Okej, të apostoj poshtë në video description. Falim dhe e dhe shë. Më pëlqen shumë të koleksionoj flamur të vendeve që vizitoj dhe kjo është një flamur i Maqedonisë. Këtu kam flamurin e Malit të Zi. Dhe këtu kam flamurin e Kroacisë. Tjetër, këtu kam flamurin e Kosovës dhe këtu kam flamurin e Luksemburgut. Dhe janë dhe tre flamur tjerë që si kam sepse nuk kisha mundësi të merja për momentin, të Greqisë, të Gjermanisë nuk kam dhe të Shqipërisë, nuk kam as Shqipërisë për momentin, do të marr një së shpejti. Ky ishte The Blogu për sot, faleminderit shumë që e pat dhe mos harroni të klikoni like dhe subscribe sepse së shpejti do të publikoj video të reja. Faleminderit shumë dhe shihemi në videon tjetër. I want you to show me how to get to know someone like you.